Përpara se t'ju falenderoj, çfarë ndjet në momentin që patë se si goditeshin forcat e këforit? Se që kështë jam di, jashtë zakonisht e tërku. Jam di tërku. Une asë pak nuk e legjitimoj Vučićin. Vučićin është një shtonë e papar. Por nëse dikush është shtonë, unë nuk bëhem me te. Dhe unë nuk duhet kom punë me te. Unë duhet presë një moment. Ose jam i fortë edhe unë do të arriftoj atë, ose do të presë dhe të bashkë rëndisë veprimet me miqtë e mi. Kjo është, të thëtë, unë e di se nuk mundem me luftue Vučićin, nuk mundem me dëbu nga Kosova Vučićin, qka mbetet që veprimet bashkë rëndohen me miqtanë. Sirë kanë qenë aty dhe në kanë lutë të kohen, mos bëne veprimet në godshmej. Në një moment të caktuar, ju thoni, ose më saktë në disa raste, ju thoni rrezikojmë të humbasim veriun e Kosovës. Dhe kjo është e rëndë, sidomos kur e thoni ju, që keni qenë dhe presidenti Kosovës, ju lutem, më shpjegoni pak. Ju i drueni faktit që në momentin kur do të ulen në dialog Kurti dhe Vučić ndërkombëtarët, do të shohin me skepticizëm këtë lëvizje që bëri Kurti këtë erë dhe do të japin të drejt krahu tjetër, apo cila është mënyra që mund të humbet veriu? Këtu që ndërën të frika ime, se mbas qdo veprimi të Albin Kurti, Vučićin kërë suksese në koncesionit e ti. Gjithë mund, edhe kështu ka qenë, kështu ka qenë, e vërbimet kunder të argave. Që ka ndodhi? Kush humbi? Humbi Kosova. Ne nuk i likvidum të argat. Ne i legjitimum të argat. Shkurja e policisë të Kosovës në Veriu. Që ka sjeli? Barikata. Dhe kushzimet dhe risa tërheqja e barikatave të banditave se u kushzue me tërheqjen e policisë të Kosovës. Kush është humbës? Jem na. Tani, në këtë situatë, po kam fritë se Vučići ose Palja Sepe do të këtë koncesionit tjera, do të thëtë Kosova aty duhet edhe të hapë kasën e vele dhe të pangullë mërke. Dhe kjo nuk i faljet e Albin Kurti sajrone. Dhe sa është në bytje, krejt njëra e qeverisjes, a nuk duhet lunë me fatin e Kosovës. Nuk duhet lunë me atë që ka është ndërtu dhe njësot. Në qartë, po. Dhe frika ime është, nuk është që unë tani nuk ditë du që Veriu të shkojë servis absolutisht kjo, por është do shpritet dhe veprimet bashkë rëndohen me miqë tanë ndërkuntarë. Duke ditur, se Kosova nuk është e aftë sot ta luftoj Serbinë. Në kuptoj. Sot është... Sot duhet zhidhur me diplomaci edhe me ndimën e SBA-ve dhe bashkimit e Europian. Jam shumë e qartë në atë që ju thatë dhe përshkruat. Normalisht, këto shpjete kanë qenë edhe testimonial i pavarësis të. Dhe këto shpjete kanë qenë i farmyre edhe në mbrojës pavarësis. Êshtë qartë. Kanë qëndruar atë dhe sot të shkenim ata, ju përshim të reagimin. Okej, dënohen dhuna e banditave se kunder këforit, por me njëherë dënohen edhe veprimet e një anqme qeverisë Kosovës. Dhe sot i kërkuat qeverisë Kosovës, i kërkuat do tëtë të reqja mbrapa. Është e qartë, po, është e qartë të gjithë përshkrimi, në fakt ju e kishtë përshkruar edhe në statusin tuaj, po gjëja më... Nuk ditë farë fitore është që ti për dyur të qësh një kretor në një komunë ku... Dhe pas taj të përfundoj duke punuar në shpia, e thatë shumë qartë atë pjesë, po, është e vërtet. Po, në përfundoj duke kënë të... Kuj të t'i shëbëna nga shpia ti? Kuj? Nuk kënë t'i shëbëna. Të falenderoj shumë, zoti Pacolli.
se la jam jashtëzakonisht i zhvenyr me pa këto imagjinacione në vendin tim. E kuptoj. Një shërbi që nuk bashkëprindit veprimet me miqtë nga në kuptoj. Jo e të një mirë, si që nga kanë quri për bora, që me rritë, do të thëtë që servile, që ka të dio. Si duhet dhe në drejtë, e kuptoj, e kuptoj. Të falenderoj shumë, është gjithmonë këna e sikur. Aljimurti ka dështuar, edhe në planin ekonomik, ka dështuar edhe në planin diplomatik. Aljimurti nuk ka diplomaci të jashme, Aljimurti nuk është i favorshëm për Kosovën. Aljimurti duhet sa më parë mu të gjithë nga qeveria nëse do një po favor Kosovës. Të falenderoj shumë, pavarësisht e mbyllët me një thirrje të fortë ndaj Kryeministrit të Kosovës. Shumë faleminderit për gjithë komentin, analizën. Jo, e shoh dhe ju dëgjova që thatë jam i turpruar kur pash forcat e KFOR-it se si goditeshin. Të falenderoj shumë për gjithë komentin tuaj të sinqert. Unë jam konstruktiv, mos mendoni, nuk jam i dhënshëm. Dhe gjithmonë kom kërku rrugë konstruktive. Mirë po, në këtë mënyrë, çka është bërë, unë nuk di si të shprehem ndryshe. I zhgënjur deri në fund. Faleminderit. Faleminderit shumë ju. Shumë faleminderit për gjithë komentin. Ishim me ish-presidentin e Kosovës, zotin Bexhet Pacolli.